Vendi im është një vend i vogël, por shembullor në botë për sa i përket respektimit të tjetrit, si në mendim, ashtu edhe në besim. Interesi i përbashkët i të gjithë popujve është paqja, siguria dhe mirëkuptimi. E gjitha kjo arrihet nëpërmjet dialogut dhe respektimit reciprok të besimit të njëjtë tjetrit. Njeriu është krijesa më madhështore e Zotit të gjithësisë. Ta duam dhe ta respektojmë këtë për hir të Krijuesit.